Projekti i Tiranës së Madhe i hartuar nga Ministria e Rregullimit të Territorit dhe Turizmit është kundërshtuar nga Bashkia e Tiranës. Vetëm një ditë pas publikimit të tij nën kryetaria e bashkisë Mimi Kodheli, është shprehur se për këtë projekt ka mjaft rezerva. Kjo për shkak se pasyrjes në fuqi të ligjit për decentralizimin, kompetencat e bashkisë kanë ndryshuar në raport me planifikimin urban. Ne jemi njohur nëpërmjet të teknikëve tanë me këtë projekt. Kemi sigurisht rezervat tona për këtë, për aq kohë sa ky projekt nuk është pjesë e politikave dhe të gjithë projekteve që Bashkia e Tiranës në bashkëpunim të ngushtë me Ministrinë e Rregullimit të Territorit ka lidhur me qendrën dhe me planin urbanistik të Tiranës në përgjithësi. Ndërkohë ka kontribuar urbanistika, drejtoria juaj urbanistikës në këtë projekt? Ne kemi thënë vërejtje tona sa herë që kjo na është kërkuar, megjithëse kontaktin e parë ne kemi pasur mbas 7 muajsh të fillimit të këtij projekti. Sigurisht që kur ky projekt ka filluar të konceptohet dhe të realizohet, nuk kishim në fuqi ligjin e decentralizimit, kështu që bashkia nuk kishte ato funksione që ka sot. Dhe besoj që ky ka qenë një ndër mos përputhjet me periudhën e tanishme. Megjithatë, besoj që për aq kohë, përsëris edhe një herë, që kjo nuk do të bashkërendohet me politikat që Bashkia e Tiranës ndjek, që janë në interes të qytetit të Tiranës, do të lërë shumë për dëshiruar bashkëpunimin jonë më tejshëm.